mbrëm ka ndruar jetë pas një smundje të rënda Gema Loku, njeriu që i dha shumë futbollit kosovar dhe që ishte ikone futbollit prizrenas dhe ishte njëri ndër sportistët e admiruar të këtij qyteti. Njëri ndër punëtorët e Palollës, sportiv nga Prizreni dhe ish futbollist që vite me radhë kontriboi sportit Kosovës, saktësisht futbollit. Maloku gjatë gjithë karrierës së futbollit ka qenë pjesë e skuadrës së Lirisë. Ai së fundi ka punuar si kryetari i rajonit të Prizrenit në FFK dhe në komisionin e stadiumeve të Kosovës ka qenë pjesë e delegacionit të Kosovës në FFK që në Hungari vitin e kaluar siguroi antarësimin në UEFA. Maloku ndroi jetë në moshën 64 vjeçare. Për këtë presidenti i futbollit të Kosovës Fadil Vokri me rastin e vdekjes së Agim Malokut ka shkruar: "E nderuara familja Agim Malokut, me pikëllim e dhëmbje morëm lajmin për vdekjen e Agim Malokut, antar shumë vjeçar, i cili ishte shtyllë forte e pavarësimit të futbollit të Kosovës dhe nuk u ndal kurrë deri në frymën e tij të fundit kur smundja e rëndë mori nga mesi ynë. Ndaj të gjithë ne do ta kujtojmë për herë figurën dhe veprën e tij dhe për brezat që vijnë do të jetë shembulli i njeriu të dashur, punëtorit të vyshëm, të palodhshëm dhe të papërkullshëm në për sfida. Në këto momente të dhembjes tuaj jemi pranë jush që të përballoni këtë dhembje të lehtë dhe me dashurinë tuaj. Me respekt Fadil Vokri president." Kurse me këtë rast për figurën e Agim Malokut kanë folur edhe në klubin futbolistik Liria dhe shumë sport të dashës e zyrtar të subjekteve politike që veprojnë qytetin e Prizrenit. Ai me nderimet e larta u varros sot në varrezat e Prizrenit dhe do të mbetet gjatë në kujtesën e Prizrenit si një personalitet emblematik i futbollit të këtij qyteti.